Kam punë me ty. Tim Johan thot, bravo, thot Goni Shabani, thot për interpretimin e bukur, të lumtë, respekt. Agim Sediu, i pari i fisit Viktor Prenaj, e ka përshëndetur Agim Sediu pra. Agimi pas pak na vjen këtu në panel Ramadan, na vjen dhe të shohim çfarë kanë thënë komentet për poezinë tek neve në TikTok atje. Ganimetja, follow se ju a kthej, ku ta di, kanë je duke i pa komentet atje. Tute unë po. Po. Atëherë tani do shkoj të lexoj poezinë tate? Po në qoftë si ka mundësi, po në që s'ka mundësi, kur gjo kërkujtë. Si s'ka mundësi për ty, Dani? A, Dani, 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 ti bën çfarë do për neve, e unë mos të bëj për ty. Faleminderit, faleminderit. Ndani mikrofonat ju të tjerë që po më dëgjoni atje, sepse dua që kjo poezi të dalë bukur pra. Poezi shkruar nga dora e artë Ramadan Hamit Reka, pra një mik i gjithë shqiptarëve, një bashkëpunëtor i imi që 3 dekada pothuajse, që 30 vite në mediumin shtetëror, tani bashkëpunon edhe tek mediumi Radio Televizioni Yjet, pra. Shikojmë se sa bukur ka shkrepur penda e artë e të madhit Ramadan Reka, autori pra, kurse interpretuesi, ja, tani më pengojnë. Gimi, Gimi, kalo ande Gimi, Gimi, kalo, kalo të lutem, kalo, kalo në TikTok sepse jam duke lexuar, vetëm pak t'jam marrë telefonatën sepse nuk po dëgjon. Gimi, a dëgjon Gimi? Gimi? Alo? Alo? Gimi, a ka mundësi të na marrësh në A ka mundësi të na marrësh në TikTok atje, se prap dëgjohesh bukur sepse kam rregulluar formatin e emisionit sonte dhe dëgjohesh bukur, të kalosh në TikTok edhe atje për atje flasim këtu në radio. Po në TikTok nuk është live pa i mëre? Jo, po. Po. Hajtë ta provojme që në këshyra para pak kohën. Të dërgova në live-in e Ramadanit. Edhe mu nuk më dilte live me herët, po mirë po dikur e gjeta. Provoje pastaj futu atje se jam duke e lexuar një poezi Ramadanit që ka sjellur tek mua këtu. Okej, në rregull. A po provon atje? Po, okej. Dil të lutem atje flasim nga atje. Okej. Pra, Dani, shikojmë çfarë po ndodh me TikTokun tënd. Thash se kishit problem me TikTokun diçka. Jo, TikToki në rregull, po unë që pa ta hy vonë, që më thirret jo kesh të flet në atë kohë. Shoh edhe një herë, ja dërgoj këtë live-in e juaj, Agimit, pastaj kur plasohet këtu, unë do lexoj edhe poezinë e juaj, se është shumë poezi e bukur. Agimit ja dërgova. Që tani erdhi Gimi, tani erdhi Gimi. Tani e lajka shpërndohet TikToki, por ndryshe s'shpërndohet. Që erdhi, tash çdo vi Agimi. Agim pranoi lidhjen atje tek TikTokut, lutem. Pra erdhi Agimi, erdhi. Tani është mirë. Tani është mirë se do të lexoj shkrimin që ka ardhur nga Ramadan Reka. Alo? Po jemi drejt për drejti me radio televizorin Yjet në Kopenhagë të Danimarkës, edhe njëherë mirë se erdhe vllagim, se Gonio drejt për drejti e tha mos t'i pengojnë ata mbyllni mikrofonat, kështu në që. Okej, në rregull, përshëndetje për grupin Yjet, radio televizioni Yjet, përshëndetje për gjithë tiktokerat që na ndjekin. Qëndro Gimi këtu, qëndro Gimi, e kur të mbaroj me poezinë, atëherë do flasim. Prapë se dëgjoheni bukur, nuk e di sa je duke dëgjuar shumë bukur, po dëgjoheni në radio tek neve këtu. Okej, në rregull. Ua kam rregulluar sonte teknikën. Pa, po ti je i zoti, e? Po thua? Pa, pa. Mirë pra, mirë se Unë është thirrë o legjendë i kombit, çdo gjë i shkon për dore. Ti ndal mikrofonat dhe miq të dashur ku dhe është fjalën që fjalë e përkryer, fjalë e karakterit të lartë, ku dhe kam nderin të lexoj akoma poezitë e mikut tim, kolegut ton pra, një poet i këndshëm, një poet që vërtet opinionin mbarë shqiptar tani më ka nuhatur aftësinë e tij dhe talentin e tij, si në të kënduar, si në humor, ashtu edhe në të shkruar tek poezia. Ndërkaq mua si gazetar më ngelet që t'ju servoj shkrimet e juaja si lexues se për atë dhe kemi mbaruar shkollën, për t'ua lexuar dhe për t'ju servuar aftësitë e juaja që keni tek mediat. Shkojmë tek poezia që ka sjellur Ramadan Hamit Reka. Poezi për prindërit. Mali po më merr, malli po më merr, për juve o prindërit e mi. Që po rri larg juve, dikund në këtë gurbet të zi. Me bilbilet e malit, me lulet në pranverë, këngën që po këndojnë, këngën e mallëngjimit. Për ty, për dy prindërit tanë, po e porosis të dhëndyshëm. Tash, tash o jo që po flutron, e ndala dhe e pyeta. I thash për ku ti dallëndyshe ku po shkon? Ajo m'u përgjigj, atje në atdheun tënd. Më tha dallëndyshja, a ki naj porosi? Babai, babai dhe nënës tënde unë me jav çu. Vajza, tha po kam nënës dhe babës këtë porosi ti me ja dërgu. Thuaj me babës edhe nënës, vajza juaj atje në gurbet, për juve po e merr shumë malli. Shumë shpirt asajna po i djeg. Se lotin në sy për juve ajo mësun në mban. Për çdo ditë po qan për mamin dhe babin. Thotë kurrë s'kam me juve harruar, derisa t'jam gjallë kurrë s'kam me ju harruar. Me lot si ty e me dhimbje zemrës gjithmonë kam me ju respektu. Derisa t'jem gjallë kurrë s'do t'ju harroj. Prandaj unë po ju dhuroj respekt edhe s'mundem kurrë me ju lanë pa ju tregu. Kjo ishte pra poezia e Ramadan Rekës, e cili ke shkrepur enkas për juve dhe besoj që besoj që edhe ju e përqafoni si zakonisht ky shkruan bukur, por dhe lexon bukur. Mirë pra. Faleminderit vëlla. Zoti ta gëzoftë zemrën faleminderit shumë bukur faleminderit përshëndetje për ty përshëndetje për krejt grupin Zoti ju rujt dhe ju bekoftë mirë se ju gjeta. Mirë se keni ardhur e nderuar Nuria, po? Nurie Malçore. Po, respekte Nurie. Mirë se ke ardhur, pra jemi drejtpërsëdrejti me Radio Yjet në emision live këtu edhe tek TikToku dhe mirëseardhje të pa kufi nga ju tek ne. O mirë se ju gjeta respekte për të gjithë vazhdoni unë i kom qef shumë pozitat pa masë i kom shumë dëshirë kom shkruat unë një kohë i kom do, do pozita apo din po po nuk i kom qit kurrë në publik Mirë. Luiz, mirë se erdhe Luiz. Po je mirë se ardhur me poezitë tuaja, pse jo sillni poezitë, ne interpretojmë, lexojmë poezitë këtu në studio dhe kuptohet lexueshmëria, interpretimi e bën edhe më të bukur poezinë. Faleminderit shumë, respekte. Viktor Prenaj, Mustafë Shabani, tungjatjeta jetë miku im i nderuar, Artist Mustafë Shabani thuhet nga Viktor Prenaj miku i të gjithë shqiptarëve pra nga Radio Klina mirë se ardhe njëherë Viktor Prenaj Timi Trimi Johansen Goni Shabani të lumtë për interpretimin respekt për Ramadan Rekën për këto vargjet brilante thuhet nga Timi Trimi Johansen tani jam duke lexuar në Facebook atje tek faqja zyrtare Arse Agim Sejdiu tani që kemi kolegun këtu në në panel përshëndetje i pari i fisit Viktor Prenaj gjithsesi Timi Trimi Johansen është gjithnjë aktiv me mesazhe përshëndetëse tek neve këtu dhe tani kaloj mikrofonin prap tek tek Ramadan Reka, Agim Sejdiu, Ganimetja, pastaj Rexhepi apo Nurie Malsore. Për të dëgjuar dëgjoni bukur, Gimi, dëgjoni pushkë. Andaj. Kur flisni edhe ja vlen të flisni. Po kështu që japni fjalën Gimit mi përshëndet miqtë në radio atje. Po unë e përshëndes shumë Viktor Prenaj, të parin e pisit, përshëndetje Viktor, hajde kyçu këtu në TikTok apo dikun tjetër, kështu që ta hapmi një debat, një pyetje që e ka përcaktu Goni. Po, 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 pyetje. Një pyetje, një pyetje kështu politike se unë tash komplet i kum mush bateriet edhe s'um nalet goja tash. Pyetje provokative, a? A, goja s'um nalet tash, i kum mush bateriet komplet, mirë. Tash në debat, në duel, unë jam i gatshëm. Ramadan e kemi me poezi. Ok, a ka a ka kush poezi si i ka vdek nana shumë e re? Se baba. Mëse tabi që i ka dek nana shumë e re poezi? Po, se mua më ka dek nana e re 40 e diçka vjeçare. Mm. Nëse keni ndonjë që ashtu kisha pas dëshirë me e ndigjua. Po kemi edhe asi poezi po një herë që është ai drejtpërdrejti në radio tani le t'i kryn ai tani kur të na jep fjalën për poezi atëherë edhe ato i Jasimi. Okej. Po po për poezi ka mirë por ka edhe edhe atë pjesën politike që e kemi këtu Agim Sejdiun Po edhe Nuria, po edhe poezitë janë nga Ramadan Ahmet Reka. Ramadan, bëja një poezi, pra meqenëse tregoj motivin e e poezisë, mund t'ja sjellësh një poezi këtu, po të lexoj ca kanë ardhur ca shkrime këtu në TikTok tek juve. Lu, Luz Gjinaj, respekte, Luz Gjinaj thotë përshëndetje njerëz të mirë, respekt Luz Gjinaj. Pastaj kush ka tjetër këtu tek juve që kanë shkrirë për komentet e juaja, të gjithë janë të bukura. Kjo më vjen mirë se ka ka njerëz të mirë këtu, njerëz të artë dhe Republika, Nuria, Luzi, Kutadi, Castro, Jusufi e shumë e shumë të tjerë po na ndjekin tek TikToku i Ramadan Ahmet Rekës, drejtpërsëdrejti në Radio Televizioni Yjet dhe mund t'japim prapë fjalën Ramadan Rekës për të na sjellur një poezi, unë do ndalem së lexuari, nuk do lexoj më poezi sepse kushton, valla kushton a kemi lexu poezi unë. Po po. E Unë veç edhe një minut po përshëndes Mustafë Shabanin, Trimin, Trimin Johnson, Luj Mavrën, edhe gjithë ata që po na ndjekin në live stream të Facebookut. Po. Po, të kanë dëgjuar, këtu ka ardhur një shkrim i bukur nga Trimi për ty, Trimi Joensen, Viktor Prenaj ka shkruajtur edhe për Mustafën edhe për ty. Viktorit i them qoftë se ka për shtuar diçfarë mund të vijë tek neve këtu dhe kemi çfarë për të folur, pse jo je në orë të vona por janë orët magjike, ku dhe ajo magjia e së folurit të juaj vërtet më sjell kolorit. Do përdori fjalorin në dy forma, edhe në formë popullorçe, po edhe në atë formën e E e kalimit të lartë, si të doni ju. Jo, jo, kalimit të lartë, se popullor që këtu s'jemi në hon. Nuk jemi në hon këtu, a po kupton? Atëherë pra, a t'ja japim fjalën e Ramadan Rekës me një poezi se unë ndala, me nuk lexoj poezi një herë tash, do ja lë Ramadan Rekës dhe ju që keni poezi dërgoni në redaksinë e Radio Yjeve, të RTV Yjet Facebook, poezitë e juaja i marrim, i redak, i redaktojmë, do thotë, edhe i interpretojmë nga neve në studio këtu. Do thotë, ua interpretojmë poezitë e juaja që ju keni shkruajtur. Kurse tani e kemi Ramadan Rekën i cili hë për hë ky ta gatuan poezinë pa problem. Urdhno Dani. Gatuje Dan, gatuje. Sa herë që më bie ndër mend ti nëna ime e dashur, sa herë zemra më qan, sepse ti ishe shtyllë e shtëpisë, të gjithë u mbledhshim e ti na edukojshe, na mësojshe me fjalët më të mira siç i dhuron nëna nga zemra. Vitet ecin e ne gjithmonë jemi afër teje. Por ditët janë të njëjta, sepse nëna çdo herë të përqafon me ngrohtësi dhe të thotë princi dhe princeshat e nënës. Ne krenohemi që të patëm, por. Një ditë na mundon sepse ajo ditë ishte ndarja nga jeta. Nëna ime e dashur, ti ishe sikur një lule në pranverë, por kishe një sëmundje të rëndë që ajo edhe ta mori jetën në moshën jo të vjetër, por 45 vjeçare. Ti vdiqe e ne mbetëm jetim. Shpirtat të kërkojnë, por ti më nuk zgjohesh. Ajo sëmundje që e pate, u mundove me forcën tënde të përballosh, të qëndrosh sikur një trandafil me plot erë dhe aromë. E ne ishim sikur zogjtë e vatër, sillem okol teje me plot plot në sy. Nënë, zgjohu, mos i mbyll sytë, sepse ne nuk mund të jetojmë pa ty. Ajo ishte e re, por jeta qenka kështu. Ti nënë, që ishe në lulen thuajse të rinisë ende, m'i mbyll sytë e me i lanë fëmijët jetimë, a s'të erdhi keq? E ti Zot i madh që lutem gjithmonë te ti, pse, pse na i more nënën e na i lave si zogj të shkretë? Nuk dimë tash ta gjejmë rrugën pa mamanë, sepse ajo na e dhanke drejtimin, por ti e more e ne mbetëm të hutuar. Një ditë fillova të mendoj dhe të qaj. Kujt t'ia dërgoj dhe t'ia qaj hallin? Jam jetim i kësaj bote. Vuaj me lot dhe me mall. Sa herë të tjerët që i shoh duke përqafun mamanë, mua më mbushen sytë me lot pse s'e kam edhe unë të gjallë. Edhe unë ta kisha përqafua dhe ta ndi veten të lumtur dhe krenar. E re në moshën 45 vjeçare. Në moshën më të mirë kur lulja duhet të rritet dhe të lulëzon, ajo u tha dhe u vyshk shkoi nga jeta. Asnjëherë nënë nuk kem me të harrua. Gjithmonë me lot në sy do të do të kujtojnë fëmijët e tu të dashur që mbetën sikur zog pa krahë. Nej e qetë Zoti të bekoftë në xhenet. Ishte poezi për nënë. Bravo, bravo Dani, ke shumë komplimente për poezinë, siç e them, kanë ardhur shumë komplimente. Shumë, shumë po, faleminderit. Po. Shumë faleminderit. Nder qofshi. Dhe kalojmë tek komentet tjera që kanë ardhur këtu, shikoj tek dy faqet mirë, por të bëj një një modifikim sa i përket dy faqe zyrtare që kam, se po do t'i ndjek të gjitha. Genta thot përshëndetje thot tek TikToku ka përshëndetur pra, e përshëndesim Gentën në emër të stafit drejtues RTV Yjet, si dhe respekt për gjithë ju që po na ndiqni në dy faqe zyrtare, por edhe tek tek TikToku Ramadan Mitreka, lidhur me Radio Televizionin Yjet, pra Mustaf Shabani me gjas është duke shkruajtur tek Viberi, shikoj t'i qasem edhe Mustafës, sepse kemi një koleg të mirëfillt, një koleg shumë vjeçar, që në atë kohë kur ne ngritnim zërin për media, shumë pak ka pas media. Dhe tani të shoh çfarë thot Mustaf Shabani. Goni sa minuta ka mundësi, po, inkuadrohu pra, ta marrim Mustaf Shabani në Viber Gimi, nëse pajtoni. Pajtoni Gimi? Dëgjohemi? Dëgjohemi? Dëgjoj, po mikrofonin e ka të mshilt tani. Mirë pra. Po po, s'ka problem, Viber, po, TikTok, po, po. ka shumë platforma. Përgjigjuni, përgjigjuni tutë mos mos me hup koha se unë dëgjo. Unë nuk kam qef të, nuk kam qef në emisionin tim të më të më ngelit me, me, me do thotë sekondat me i kur flas. Kupton? E, përshëndetje mirë se ke ardhur Mustaf Shabani. Përshëndetje. Për ty Goni, për Agimin e madh, me atë zo fantastik, po për Donin, gjithë ndëgjuesit e në veçanti për mikun tim e mikun tonë e shpirtbardhin Viktor, Luj Mavrajn e gjithë ndëgjuesit e këtyre valëve. Unë deshta vetëm pak të inkuadrohem sepse edhe me zërin nuk jam mirë, jam pak sa i ftofun, jam edhe në punë dhe vetëm shaj respekti dy tri fjalë. Urdhëroni. Po. Okej, unë nëse nuk keni ndonjë tema diçka që Jo tema kemi, kemi tema mirë po kemi qenë tema kemi mirë por isha duke interpretuar ca poezi, pastaj edhe Ramadani një e bëri dy, dhe tani pas pak kalojmë tek temat. Unë nëse më lejohet unë po lexoj një reagim timin që e kam bo kohëve të fundit që me sa kam vrejt e ke pëlqy edhe ti. Patjetër, patjetër. Po, është unë e kam një mikun e mirë të Facebookut, një njeri profesionist Vudi Gjymshiti, që vije nga po bransha jote ose profesioni yt, Goni është njeri fantastik, Dhe atë e përcjell që sa kohë është njëri ndër njerëzit më profesionistë që e njoh tek ne shqiptarët dhe në në një emision që ne themi që RTV Dukagjini apo diçka janë profesionistë janë total të pa jo profesional një video kam përcjell se televizion nuk përcjell dhe e zura atje e marrin telefon drejtpërsëdrejti Dhe e linçojnë dhe nuk ja dhon drejtën e fjalës, munohen me denigrue dhe ka ardhë shumë keq, ma vonë pastaj ka pëlcit një luftë atu mes tij, që për mua ai mund t'i mund të gjithë me argumente, jo me zhurmë, këto mjetet e informimit të Kosovës, do farë milaimash do për fat keq që është edhe ai i Drenicës tuaj, po një njeri total kontravers, një katastrofë. Po e them këtu me emër e mbiemër dhe mua më erdhi shumë keq, po më vonë pastaj e kam përcjell, sepse njeriu s'po ka dhe mundësi edhe gjithë atë që me i përcjell gjitha, ka reagu edhe sa i përket kësaj Saranda Bogujevcit, babain e së cilës e kam mik që nga qysh kur e kam përfundu shkollën fillore, dhe e kam mik të vjetër, po edhe si familje janë tepër tepër të ngritur, mua nuk më intereson dhe kjo dëshmon që mua nuk më intereson absolutisht politika ose orientimet politike, është babai i Saranda Bogujevcit dhe nuk e respektoj atë familje për hir të që ka qenë familje viktimizume, mirëpo e respektoj si familje vlerë kombëtare. Që ne llapjant mund të krenohem me një familje të tillë çfarë janë ata, andaj pa marrë parasysh prej çfarë partie janë kur i njoh njerëzit dhe sulmohet dikush jo pa bazë unë pastaj reagoj dhe kam shkru diçka po përpiqem ta lexoj e kam fillu si koment te Vudi atje. Dhe pastaj jam përpjek ta bëj si letër të hapur edhe në shpejtësi. Faktikisht më ka ardhur, më ka ardhur një ftesë, dy ftesa më kanë ardhur nga dy gazetare dje, po s'i kam pranuar. Po. Po unë e kam unë i kam dërgu është është njeri pro është Goni njeri që sa ç'ka informata ai dhe ku ka qasje ai, nuk e kemi asnjë të vetmin shqiptar. Është njeri që punon për CNN, BBC dhe gazetat më prestigjioze të botës. Fundja ai tani vetëm kur merr kur ja japin ndonjë kontratë, përndryshe është gazetar i pamvarur, E Saranda? Dikur ka punu për dhe ka marrë rrogë direkt prej CNN-it e të ngjashme, jeton aktualisht në në Angli dhe jo, aktualisht është me punë në Ukrainë. Po, po Saranda, Saranda? Ka mundësi që ka lëviz, po deri vonë ka qenë në Ukrainë dhe është njeri i guximshëm, nuk frigohet absolutisht. Është njeri që gjithmonë vatra të krizës shkon. E Saranda? Okej. Saranda është është e mbijetuara e rastit të familjes Bogujevci. Po, se ka ardhur ftesë edhe nga ata. Dhe është deputete e Vetëvendosjes. Kam një ftesë nga ajo. Po, e është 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 një njeri fantastik. Po. E familjes fantastike. Po. Një qytetare, një evropiane e kultivuar. Po. E jo jo zhurmaxhi qysh janë në këtë apo në atë parti, Po. po është një profesioniste. Kam dashtë të flas me ty se më ka ardhur ftesa dje nga ajo mirëpo doja të flas me ty njëherë pastaj të pranoj. Jo tani të tani të them të vërtetën këtu, Po. vetëm pse Vetëvendosja mu s'më pëlqe si parti Po. dhe përndryshe ajo do ishte e para që do votoja dhe jo pse Jo pse, është vajza e mikut, Po. po është familje që e respektoj deri deri në pikën e fundit. Mirë. Atëherë vazhdojmë. Ka respektuar babain Po. tim, babain e tyre Ukën Po. dhe.